Në shtator të vitit 1825 u lind në Shkodër shkrimtari, poeti dhe publicisti i rilindjes kombëtare shqiptare, Vaso Pasha, njihet gjithashtu si Pashko Vasa e Vaso Pashkodrani. Në vitet 1878-1882, Vaso Pasha u shua si një nga figurat kryesore të Komitetit të Stambollit dhe Mbrojtjen e Shqipërisë. Në 1879 ai ishte një ndër veprimtarët më aktiv të shoqërisë të shtypurit Shkronja Shqip, Pashko Vasa. Është autori shumë veprave politike historike. Në këto vepra ai mbrojti çështjen e popullit shqiptar, të drejtën e tij për të jetuar i lirë dhe i pavarur. Ai zuri një vend edhe në historinë e letërsisë shqiptare që po krijoi. Është autori vjeshtës së njohur Moj Shqypni e Mjera Shqypni, e cila u botua si flet fluturuese, me dashurinë e flakt për atë dheun, që dergjej në thundrën e të huajt, me notën e dhimbjes për të, me grishjen drejtuar bashkëdetarëve për të kapërcyer dasitë fetare e për të bashkuar në emër të çlirimit të vendit, vjersha luajti rol për zgjimin kombëtar të shqiptarëve. E vënë muzikë ajo u këndua si himn patriotik. Vepër tjetër e Pashko Vasës në lëmin e letërsisë është Bardha e Temalit, një nga romanet e para në letërsinë shqiptare. Aty përshkruhet mjedisi shqiptar në Shkodër në vitet 40 të shekullit të 19 me doket dhe zakonet karakteristike. Botoi dhe një përmbledhje me vjersha italisht Rose Spina, që nga vitin 1883 deri sa vdiq, Pashko Vasa shërbeu si guvernatori përgjithshëm i Libanit, ku dhe vdiq. Eshtrat e tij u sollën atje pas luftës së dytë botërore. Pashko Vasa ishte dhe mbeti një ndër figurat më komplekse në historinë e lëvizjes sonë kombëtare. Ai ishte intelektuali, historiani, publicisti, romancieri, diplomati dhe adhetar i shquar i cili tërë jetën e vetë e vuri në shërbim të adheut. Kombi ynë për herë të parë do të mburet për fatin e mirë, që në gjirin e vet mban me xhelozi figurat markante si Vaso Pash Shkodranin. Jeta dhe vepra e Pashkos janë bërë pjesë e pandashme historisë dhe letërsisë së popullit shqiptarë.